Lale modër të begat of të imat i zot, në të kesh emrin dhe Muhammed, në të kesh emrin dhe Islam, në të kesh tradit nga gjyshit, por ajo që duhet bërë është që ka nevoj për thëmil që ndosh një për emrë të fort, as për tradit, buni al Islamu ala khams, ta është ndërtu kjo fej madrështore mbi 5 shtylla, mbi 5 themelet shëndosha, e para të dëshmosh që është shëndusi, me krenari dhe me dituri është një dhe një vetë, Muhammed i dërgumi ati, o e kamu sala, tha e dyta, që bon i musliman dhe i musimane, është që falë namaz. Shtyllat Islamit, themelet Islamit, mbi këto, ndërtojnë gjitha vepër dhe mire që vitë, të janë motori. Këto që ishin gjenë, nuk i kanë kuptu këto perla dhe mjaltë, Islam në këtë botë. Çfarë ju solli juve në xhenem? Pas kemi falë, s'kemi falë namaz. I qanë zemra dhe shpirti, t'u ktheshin dhe jenë këtë dynja vetëm për t'u falë. Kur kanë pa, se ditë gjykimi është e hapur libri, kur shikojnë se sa i shpërblen, i begaton, i lartëson, i fisnikëron, i madhi Zot dhe si i dërgon në xhenet, ato që s'janë falë, dhe i lakmojnë ato që janë falë. Dhe gjëja parë, çfarë thotë? Shikon, se kjo lidhet me shumë transmitime tjera. Gjëja parë që ato shohin që Zoti begaton nga njerëzit e tij janë ato që janë falë. Se po mos ishte kështu, kishin pa i diçka tjetër. Kur ti thojnë çfarë ju çojnë në xhenem, ato e kuptojnë çfarë i kanë thënë të kundërt të në xhenet. Dhe gjëja që i ka thënë më shumë në xhenet ka qenë namazi, ato thonë se janë falë për ne jemi në xhenem dhe si jemi në xhenet. Kjo është haku Zotit. I bësh falënderim Zotit me gjithë qenien tënde.